Paraqitja dinjitoze e ekipit ton kontar në ndeshjet eliminatore për botërorin Brazil 2014 dhe në ndeshjet e para eliminatore të këtij sezoni, të vlefshme për kampionatin Europian France 2016, por edhe në dy miqësoret e fundit kundër Francës dhe Italisë, jo vetëm ka rritur në sytë e mbar Europës autoritetin e këtij ekipi, por ka rritur ndjeshëm dhe vlerën e kartonit të futbollistëve tan, ku jo më kot një pjesë e tyre tashmë kanë nënshkruar apo pritet të nënshkruajnë me skuadra të kampionateve më cilësore të kontinentit, si Serie A, Bundesliga, Liga e Parë Franceze e tjerë. Lëvizjet më të bujshme, padyshim, janë kalimet e Andi Lilës nga Pasianina në Superligën Greke tek Parma, skuadër e Serisa Italiane, si dhe kalimi kosovarit Ermir Lenjani nga St. Gallen e kampionatit Zviceran tek Rennes, skuadër e Ligës e Parë Franceze. Po ashtu, interesant është dhe kalimi i sulmusit Bekim Balaj nga Slavia e Pragës në kampionatin Çek tek Rijeka në kampionatin Kroat, ku sulmusi ynë ka firmosur një kontratë 2-vjeçare me opcion rinovimi edhe për 2 sezonet të tjerë. Por të tjera lëvizje të bujshme pritet të ndodhin edhe në ditët e ashme, pasi Werder Bremen po kërkon me ngulm nga Grasshopper si Zviceran, pikërisht me sfushorin e përfaqësuese son Armir Abrashi, një nga lojtarët më të vlerësuar nga Tekniko de Biasi në radhët e kombëtares. Me sfushori 24 vjeçar që konfirmoi në 2014 vlerat e tij në kombëtaren shqiptare, kërkohet me insistim nga Werder Bremen në mercaton e janarit. Kontrata aktuale e Abrashit me Grasshoppers, ku ndodhet që prej vitit 2011, skadon në fund të qershorit të ardhshëm, kur do të jetë i lirë për t'u larguar me parametra zero. Dhe në mungesë të rinovimit, një lëvizje e tij në këtë moment të mercatos do të ishte me leverdi edhe për klubin zviceran për të evituar largimin e futbollistit pa arktuar asgjë në skadim të kontratës së tij pas pak muajsh. Mbetet të shihet në ditët e vijim se si do të operojnë dy klubet për lëvizjen e Abrashit, por referuar informacioneve paraprake të shtypit, shihet si tepër e mundur kjo lëvizje e mesfushorit kosovar të kombëtares drejt Bundesligës Gjermane brenda pak ditësh. Pa lënë më njan këtu dhe interesimin e disa klubeve të Serisa, si Genova, Udinese apo Torino, për mesfushorin 22 vjeçar Herolin Çala që luan në kampionatin norvegjez.